Kapitulli 1. Detyrimi i kryerjes së haxhit, vlera dhe e përsie e tij. Ibn Abasi radiallahu anhu tregon: Fadli, vllai i tij, po udhëton të hipur në deve pas të dërguarit të Allahut. Në atë kohë erdhi një grua nga fisi Hasan dhe Fadli filloi ta vështronte atë. Ajo e vështroi gjithashtu. Pejgamberi alayhis salam ja ktheu fytyrën Fadlit nga ana tjetër. Gruaja tha: O i dërguari i Allahut, detyrimi i haxhit nga Allahu për robët e tij të përkushtuar i është bërë i detyruar edhe babait tim, por ai është i moshuar dhe i pamundur dhe nuk mund të rrihi për në kafsh. A mund ta bëj un haxhin për të? Pejgamberi alayhis salam ju përgjigj: Po, mundesh. Kjo ka qenë në haxhin e lamtumirës së pejgamberit alayhis salam. Kapitulli 2. Fjala e Allahut të madhëruar: Ata do të vinë në këmbë dhe me deve prej të gjitha viseve të largëta, që të dëshmojnë dobit e tyre. Ibn Umeri radiallahu anhu tregon: E kam parë të dërguarin Allahut të ngas deve në tina Dhul Hulejfa dhe të filloj të shqiptoj të lbien kur deveja të ishte ngritur plotësisht në këmbë. Kapitulli 3. Udhëtimi për haxh në Samar të Deves. Enesi radiallahu anhu tregon se i dërguari Allahut kreu haxhin hipur në samarin e një deveje, të cilën e kishte edhe kafsh udhëtimi. Kapitulli 4. Vlera e haxhit me brur të pranuar nga Allahu. Aisha radiallahu anha, nëna e besimtarve të drejtë të vërtet, tregon se ka pyetur të dërguarin Allahut: E shohim gjihadin si veprën më të vlefshme. A të marrim pjesë edhe ne në gjihad? Pejgamberi alayhis salam i tha: Jo. Gjihadi më i mirë për ju gratë është haxhi me brur. Ebu Hurajra radiallahu anhu tregon se ka dëgjuar pejgamberin alayhis salam të thotë: Kushdo që kryen haxh për hir të Allahut, nuk i afrohet gruas së tij ditët e haxhit dhe nuk bën keq e gjunahe, atëherë ai do të kthehet pas haxhit i liruar nga të gjitha gjunahet, si ditën që e ka lindur nana e tij. Kapitulli 5. Kufiri i veshjes së Ihramit për banorët e Jemenit. Ibn Abasi radiallahu anhu tregon se pejgamberi alayhis salam vendosi Dhul Hulejfan si mikat për banorët e Medinës, Gjuhfen për popullin e Shamit, Karnul Menazil për banorët e Nejdit dhe Jelemlem për banorët e Jemenit. Këta kufinjen për banorët e këtyre vendeve, si dhe për këdo tjetër që kalon këndej nga këto qendra me qëllim për të kryer haxhin dhe umren. Sa për banorët brenda këtyre kufinjve, ata duhet të hynë në ihram nga vendi ku nisen, kurse banorët e Mekës mund të hynë në ihram vetëm për haxh nga Meka, nga vendbanimi i tyre. Kapitulli 6. Nafiu tregon: Ibn Umeri radiallahu anhu ka treguar se i dërguari Allahut e ndaloi dhe uli deven në Batha në Dhul Hulejfa dhe atje fali namazin. Kështu bënte gjithnjë edhe Ibn Umeri radiallahu anhu. Kapitulli 7. Vajtja e pejgamberit alayhis salam për në haxh nga rruga e Shejras. Ibn Umeri radiallahu anhu tregon se i dërguari Allahut shkonte për umre dhe haxh nga rruga Shejrah dhe kthehej nga rruga Muarras, dhe sigurisht sa herë që ai do të shkonte në Mekë, do të falej në xhamin Shejrah, ndërsa në kthim do të falej në Dhul Hulejfa në mes të luginës. Pastaj do ta kalonte natën atje deri në agim. Kapitulli 8. Fjala e pejgamberit alayhis salam: Akik është lugina e bekuar. Umeri radiallahu anhu tregon se në luginën Akik e ka dëgjuar të dërguar në Allahut të thotë: Më erdhi sonte një i dërguar nga Zoti im dhe më tha të falem në këtë luginë të bekuar dhe të hyjë në ihram për umre e për haxh së bashku.
Ibn Umeri radiallahu anhu tregon se pejgamberi a.s. ndërsa po pushonte në Muarras, në fundin e lukinës Dhul Huleifa, ju shpal në ëndër, ti në të vërtet ndodhesh në një lukin të bekuar. Kapitulli 9. Larja e robës së Ihramit triherë për t'i hequr parfumin. Ja'la radiallahu anhu tregon se aje ka pyetur Umerin radiallahu anhu. Ma trego pejgamberin a.s. kur t'i vi shpalja hynore. Ndërsa pejgamberi a.s. ishte në Gjirana, në shoqërit të disa shokve të ti, kur vjen dikush dhe pyet, o i dërguar i Allahut, si gjykon për një njeri i cili vesh ihram për umre, duke qeni lyer me parfum. Pejgamberi a.s. heshti për pak kohë, ndërko që po i vinte të shpalja. Kështu, Umeri radiallahu anhu ma bëri me shenjë dhe unë u afrova. I dërguari Allahut ishte në hijet të një cope dhe unë e futa kokën brenda kur pash se i dërguari Allahut ishte skuqur në fytyrë dhe po gërhiste. Kur i kaloje ajo gjendje, ai pyeti, ku është ai që më pyeti për umrën? Kur e sollën atë, pejgamberi a.s. tha, parfumin që ke në trup, laje tri herë, hiqe gjyben dhe vepron në umre njësoj si që vepron në haqj. Kapitulli 10. Përdorimi parfumi duke hyrë në gjendjen e ihramit, qëfar duhet të vesh ai që dëshiron të hyrë në ihram? Aisha radiallahu anha, bashkëshortja e pejgamberit a.s. tregon, unë e bëja me erë të mirë të dërguarin Allahut, kur ai donte të hynte në gjendjen e ihramit. Po kështu veproja edhe kur mbaronte gjendjen e ihramit para tavafit rreth Qabes, në tavafin e haxhit. Kapitulli 11. Kush shqipton telbien dhe hyn në gjendjen e ihramit me flokët e kokës të lidhura nyje. Ibn Umeri radiallahu anhu tregon se e ka dëgjuar të dërguar në Allahut të shqiptoj telbien dhe të hyjë në gjendjen e ihramit duke qenë me flokët e kokës të lidhura nyje. Kapitulli 12. Shqiptimi telbies dhe hyrja në gjendjen e ihramit në xhamin Dhul Huleifa. Ibn Umeri radiallahu anhu tregon, i dërguari Allahut në asnjë vend tjetër nuk e ka shqiptuar telbien dhe nuk ka hyrë në gjendjen e ihramit, përveç se tek xhamia, do me thënë tek xhamia e Dhul Huleifas. Kapitulli 13. Hipja në kafsh vetëm ose me dikë tjetër gjatë haxhit. Ibn Umeri radiallahu anhu tregon se Usama radiallahu anhu udhtoi hipur pas pejgamberit a.s. nga Arafati deri në Muzdelife, pastaj nga Muzdelifeja deri në Mina ishte hipur në vend të Usames Fadli. Ibn Abbas i shtoi se që të dyja ta thanë se pejgamberi a.s. nuk pushoi së shqiptuari telbien derisa hodhi kuralecat tek Xhemratul Akabe, shejtani i madh. Kapitulli 14. Çfarë rrobash duhet të vesh muhrimi ai që hyn në gjendjen e ihramit, për rida në mes e lartë dhe për izar në mes e poshtë? Ibn Abbas radiallahu anhu tregon, pejgamberi alayhiselam u nis nga Medina me shoket e vet, pasi u kreh, i leu flokët me vaj dhe veshi për ihram një rida nga mesi e lartë dhe një izar nga mesi e poshtë. Ai nuk ndaloi askënd që të vishte çdo lloj çarçafi për ihram, përveç atyre që ishin të lyer me shafran, pasi ato mund ta lënë erën në lëkurë. Kështu pra, në mëngjes pejgamberi alayhiselam i hipi devesë së tij në Dhul Huleifa dhe vazhdoi derisa arriti në Bejda, ku ai dhe shokët e tij shqiptuan telbien dhe bën ceremoninë e taklidit. Kjo që më 25 të muajit Dhulkade, muaj 11, dhe kur arriti në Mekë, më 4 të muaj Dhulhijxhe, ai bëri tavafin rreth Qabes, pastaj kreu edhe sajin ecje në këmbë me skodrave Safa dhe Merva. Megjithëse kishte shënuar kurbanin e tij,
ai nuk e përfundoi ihramin për vazhdoi në atë gjendje. Pastaj u ngjit në vendet më të larta të Mekës afër Haxhun, duke vazhduar në gjendjen e ihramit për Haxh dhe nuk ju afrua Qabes pasi bëri tavafin e parë, deri kur u kthye nga Arafati. Ndërsa ai urdhëroi shokët e tij të bënin tavafin rreth Qabes, pastaj të kryenin sajin ndërmjet Safa dhe Merva, të shkurtonin flokët e kokës dhe të përfundonin kështu gjendjen e ihramit. Ky urdhër që e kështu vetëm për ata që nuk patën kurban me vete për të prerë. Ata që i kishin gratë tyre me vete, mund të afroheshin atyre ato tani ishin të lejuara për ta. Po kështu, mund të përdornin erë të mirë si edhe të vishnin rrobat të zakonshme. Pastaj, ata veshën ihramin për haxh ditën e 8 të Dhulhijxhes dhe kryen haxhin temettu. Kapitulli 15. Telbia. Ibn Umeri radiallahu anhu tregon se telbia e të dërguarit të Allahut ishte Lebejk Allahumme lebejk, lebejk e la sherike leke lebejk, innel hamde, wa ni'mete, leke wal mulk, la sherike lek. Kapitulli 16. Falëndërimi, lavdërimi dhe madhërimi Allahut për parashqiptimit të telbijes, duke hipur në kafshën e udhëtimit. Enesi radiallahu anhu tregon, i dërguari Allahut fali namazin e drekës në Medin 4 rekat, po kështu bëm edhe ne duke qenë në shoqëri të ti, ndërsa pas ditën 2 rekat në Dhul Huleifa. Natën e kaloi aty deri në Agim, pastaj udhëtoi derisa kur arriti në Bejda, e falënderoi Allahun, e lavdëroi dhe e madhëroi atë. Pastaj ai dhe njerëzit që qenë me të ngritën zërin me telbien me qëllim për haxh dhe për umre. Kur arritëm në Mekë, ai na urdhëroi të përfundonim gjendjen e ihramit pasi kryem umren, kjo për ata që nuk kishin marrë kurban me vete deri ditën e tërvijes kur ata hynë në ihram për haxh. Pejgamberi alayhiselam therri me dorën e tij shumë deve, pa i rrëzuar. Ndërsa në Medine, i dërguari Allahut bëri kurban në emër të Allahut, 2 desh me lara me brir. Kapitulli 17. Shqiptimi i telbijës duke u kthyer nga kibla. Tregohet për Ibn Umerin radiallahu anhu se a i ngrinte zërin me telbien derisa arrinte kufijtë e haremit, kufijtë e shenjtë të Mekës. Pastaj ndalonte atë derisa të arrinte në Dhut Tufa, afër Mekës, ku kalonte natën deri në Agim. Pas faljes së namazit të Agimit, a i lahej, a i qëndron të mendimit se edhe i dërguari Allahut kishte vepruar kështu. Kapitulli 18. Shqiptimi telbijes në hyrjen e ndonjë lukine. Abdullah ibn Abbas radiallahu anhu tregon se pejgamberi alayhiselam ka thënë: sigur jam duke parë tani Musan tek hyn në lugin, duke ngritur zërin me telbien. Kapitulli 19. Kush ka hyrë në gjendjen e ihramit në kohën e pejgamberit alayhiselam. Ebu Musa radiallahu anhu tregon, pejgamberi alayhiselam më dërgoi te populli i Jemenit dhe kur u ktheva e gjeta në Batha. Ai më pyeti, me çfarë qëllimi ke veshur ihramin për haxh, për umre apo për të dyja? I thash, kam veshur ihramin me atë qëllim që e ka veshur edhe pejgamberi alayhiselam. Ai më pyeti, a ke marrë kurban me vete? I thash që jo. Ai më urdhëroi që të bëj tavafin rreth Qabes, pastaj edhe ecje ndërmjet Safa dhe Merva dhe të dilja nga gjendja e ihramit. Kështu veprova dhe pastaj shkova tek një grua nga fisi im, e cila më kreu flokët apo më lau kokën.
Më vonë kur kalif që Umeri radiallahu anhu tha, në qoftë se ndjekim librin Allahut, atëherë ai na urdhëron që të rrim në gjendjen e ihramit derisa të kryem plotësisht haxhin, siç thot Allahu. Do të kryenin me përpikmëri haxhin dhe umren për Allahun. Edhe po të ndjekim sunetin e pejgamberit alayhiselam, do të shohim se ai nuk u lirua nga gjendja e ihramit derisa preu kurbanin e vet. Kapitulli 20. Fjala e Allahut të lartësuar. Koha e haxhit është në muaj të caktuar dhe asgrindje gjatë haxhit. Kasim ibn Muhammed citon nga Aisha radiallahu anha hadithin e mirë njohur për haxhin. Në këtë hadith ajo thotë: unë nisëm me të dërguarin Allahut në muajt e haxhit, në netët e haxhit, në kohët dhe në vendet e haxhit dhe në gjendjen e haxhit. Në izbritëm kafshëve në Serif. Pastaj ai ju dritua shokëve të tij duke u thënë: kushdo që nuk ka kurban me vete dhe që dëshiron të bëj umre në vend të haxhit, mund të bëj një gjë të tillë, haxh temetu, ndërsa ata që kanë kurban me vete nuk duhet të lirohen nga ihrami pasi të kryej umren, haxh kiran. Aisha radiallahu anha shtoi: shokët e pejgamberit alayhiselam ju bindën këtij urdhri. Kështu, disa prej tyre që nuk kishin kurban me vete, u liruan nga ihrami pasi bën umren. I dërguari Allahut dhe disa nga shokët e tij qenë më të mundshëm dhe patën me vete edhe kurbanët, kështu që ata nuk mund të bënin vetëm umren dhe të liroheshin nga ihrami, por do të bënin edhe umren edhe haxhin me një ihram. Kapitulli 21. Haxhi temetu, kiran dhe ifrat, dalje nga gjendja ihramit të haxhit për atë që nuk ka marrë me vete kafsh për kurban. Esvedi tregon se Aisha radiallahu anha ka thënë: unë nisëm me pejgamberin alayhiselam nga Medina me qëllimin e vetëm për haxh. Por kur arritëm në Mekë dhe bëm tavafin rreth Qabes dhe ecjen midis Safas dhe Mervas, pejgamberi alayhiselam i urdhëroi ata që nuk kishin kurban me vete të liroheshin nga gjendja e ihramit. Kosisoi pra ata që nuk kishin marr kurban me vete, u liruan nga gjendja e ihramit. Edhe gratë e pejgamberit alayhiselam nuk kishin marrë kurban me vete, kështu që edhe ato dolën nga gjendja e ihramit. Ndërsa Safia radiallahu anha tha: më duket se do t'ju vonoj të gjithve. Pejgamberi alayhiselam tha: o Akra Halka, a nuk e bëre tavafin ditën e bajramit, tavafin e haxhit? Ajo ju përgjigj se e kishte bërë. Ai i tha Safijës: nuk ka asnjë të keqe që të vazhdosh me ne. Në një citim tjetër, Aisha radiallahu anha tregon: unë isëm me të dërguarin e Allahut për në Mekë në vitin e haxhit të tij të lamtumirës. Disa nga ne patën hyrë në ihram vetëm për umre, disa për haxh dhe për umre dhe disa vetëm për haxh, ndërsa i dërguari Allahut hyri në ihram për haxh. Kësisoj, kush kishte hyrë në ihram me qëllimin për haxh ose për haxh dhe për umre, nuk u lirua prej ti ihramit deri ditën e kurbanit, dita e kurban bajramit. Mervan ibn Hakem tregon se Uthmani radiallahu anhu i ndalon të njerëzit të bënin haxh temetu dhe kiran, haxh dhe umre së bashku. Kur pa këtë veprim të Uthmanit radiallahu anhu, Alihu radiallahu anhu hyri në ihram për haxh dhe për umre së bashku duke thënë: nuk do të lë sunetin e pejgamberit alayhiselam prej fjales së ndonjë njeriu. Ibn Abasi radiallahu anhu tregon se njerëzit në periudhën e padijes para islame mendonin se kryerja e umres në muajt e haxhit ishte një nga gjunahet më të mëdha në tokë.
Ata gjithashtu e quanin edhe Seferin, muajin e dytë hanor, si muaj të shenjtë dhe thoshin. Kur të shërohen deveve plagët e shpinës, pasi të kthehen nga haxhi, kur të fshihen shenjet e atyre plagëve, kur të kaloi muaji i Seferit, atëherë lejohet umre për atë që dëshiron ta bëjë. Në mëngjesin e ditës së 4 të Dhulhijhes, pejgamberi alayhiselam dhe shokët e tij arritën në Mekë duke qenë në ihram për haxh, por ai i urdhëroi shokët e tij të ndrojnë qëllimin që patën dhe të bëjnë umre në vend të haxhit. Kështu ata e quajtën këtë si një gjë të madhe dhe pyetën: "O i dërguari i Allahut, si do të jetë lirimi nga ihrami?" Pejgamberi alayhiselam tha: "Lirim i plot." Ibn Umeri radiallahu anhu tregon se Hafsaja radiallahu anha, bashkëshortja e pejgamberit alayhiselam, e pyeti të dërguar në Allahut: "Pse kanë dalë njerëzit nga gjendja e ihramit pasi kanë bërë umren, ndërsa ti nuk je liruar nga ihrami pasi bërë umren?" Ai i tha: "Unë i kam lidhur flokët dhe kam kurorzuar kurbanin, kështu që nuk do të lirohem nga gjendja e ihramit derisa të pres kurbanin tim." Nasr bin Imran Dubai tregon: "Njerëzit më ndalonin që të bëja haxhin Temetu, prandaj pyeta Ibn Abbasin rreth kësaj forme. Ai më urdhëroi që ta bëja ashtu atë haxh dhe ashtu bëra. Më vonë pash në ëndër një burr që më tha: Haxhun me brur, haxh të pranuar nga Allahu dhe umre të pranuar." Ëndrën ia tregova Ibn Abbasit radiallahu anhu, i cili tha: "Ky është suneti, rruga e ligjëruar, pejgamberit alayhiselam." Xhabiri radiallahu anhu tregon se ai bëri haxhin me të dërguarin e Allahut ditën kur ai drejtoi devet me të. Njerëzit kishin veshur ihramin për haxh ifrat. Pejgamberi alayhiselam i urdhëroi ata: "Lirohuni nga ihrami pas tavafit rreth Qabes, ecis mes kodrave Safa e Merva dhe pas shkurtimit të flokëve. Pastaj qëndroni në Mekë të liruar nga ihrami deri ditën e tervijes, kur duhet të vishnin përsëri ihramin për haxh. Ndërsa ihramin e parë me të cilin erdhët, bëjeni vetëm për umre." Ata pyetën: "Si mund të bëjmë për umre Temetu atë ihram, ndërsa ne patëm qëllim haxhin?" Pejgamberi alayhiselam u tha: "Bëni si që them unë të bëni. Si kur të mos kisha marë kurban me vete, edhe unë do të veproja ashtu si që ju urdhërova juve. Por unë nuk mund të dal nga ihrami, derisa kurbani im të mbërri në vendin e caktuar të therët." Kështu ata vepruan si që i urdhëroi ai. Kapitulli 22. Haxhi Temetu në kohën e të dërguarit Allahut. Imrani radiallahu anhu tregon: "Ne e bëm haxh Temetu në kohën e të dërguarit Allahut dhe pastaj u shpall në Kur'an në lidhje me haxhin Temetu. Ndonë se dikush thot çfarë dëshiron si pas mendimit të vetë për këtë." Kapitulli 23. Nga dilet prej Mekës. Ibn Umeri radiallahu anhu tregon se i dërguari Allahut hyri në Mekë nga Kedai, nga lartësit, Thenjetil Ulja, që është në Batha, dhe u largua që andej nga Ulsira, Thenjetis Sufla. Kapitulli 24. E përsia dhe vlera e Mekës dhe ndërtesave të saj. Aisha radiallahu anha tregon: "E pyeta pejgamberin alayhiselam nëse muri rrethor pranë Qabes a është pjesë e Qabes apo jo. Ai pohoi. I thash: "Si është puna atëherë? Përse nuk i kanë përfshirë edhe atë në ndërtesën e Qabes?" Ai tha: "A nuk e di se populli yt, Kurejshët,
qenë ngushtë për para, kështu që nuk mundën të përfshin edhe murin rrethor në ndërtimin e qabes. E pyeta, po çështja e derës së saj, pse është aq e ngritur nga toka? Ai tha, populli yt e bëri këtë që të fusnin brenda këtë dëshironin dhe të ndalonin këtë donin. Sikur të mos kishte qenë populli yt kaq afër me kohën e padijes para islame, ata e pranuan islamin shumë vonë dhe janë të rinë në fe, dhe po të mos kisha frikë se ata do të shprehnin pakënaqësi për këtë gjë, atëherë do të kisha përfshirë edhe zonën e murit rrethor në ndërtesën e qabes, si dhe do të kisha ulur derën e saj rrafsh me tokën. Aisha radiallahu anha tregon se pejgamberi alayhiselam i ka thënë asaj, po të mos ishte se populli yt është kaq afër me kohën e padijes para islame, do me thënë kaq të rinë në fe, sepse ata pranuan islamin shumë vonë, do të kisha prishur qaben dhe do të kisha rindërtuar duke përfshirë brenda saj të gjithë atë pjesë që nuk është futur në të. Do t'i kisha bërë asaj edhe dy dyer të lindjes dhe të perëndimit, nga muri rrethor në anën veriore, duke ngritur kështu atë mbi themelet fillestare të vendosura nga Ibrahimi alayhiselam, pasi kurejshet e kanë zvogluar ndërtesën e saj. Kapitulli 25. Trashëgimia, shitja dhe blerja e shtëpive në Mekë. Usama ibn Zejd tregon se ai e ka pyetur të dërguarin e Allahut, ku do të rrish në Mekë? A do të rrish në Mekë tek shtëpia jote? Ai tha, a ka lënë Akili pasuri a shtëpi? Akili bashkë me Talibin trashëguan pasurinë e Ebu Talibit. Xhaferi dhe Aliu nuk trashëguan gjë, pasi ata qenë musliman, ndërsa Akili dhe Talibi aso kohë qenë fe mohues. Në një transmitim tjetër, profeti alayhiselam ka thënë, muslimani nuk trashëgon pasuri nga jo muslimani, dhe jo muslimani nuk trashëgon pasuri nga muslimani. Kapitulli 26. Qëndrimi i pejgamberit alayhiselam në Mekë. Ebu Hurajra radiallahu anhu tregon, kur deshi të hynte në Mekë, i dërguari Allahut tha, vendi ynë nesër në dashtë Allahu do tjetë Haif Beni Kinana aty, ku paganët bën betimin e kufrit. Ai nën kuptonte me atë vend Muhasab, ku fiset Kurejsh dhe Kinane vendosën marveshin me styre kundër fiseve Beni Hashim, Beni Abdul Mutalib ose Beni Mutalib, se nuk do të bënin martesat të ndërsila me ta dhe se nuk do të bënin asnjë marrëdhënie tregtie e shitblerje me ta, derisa ata të dorëzonin atyre pejgamberin alayhiselam. Kapitulli 27. Fjala e Allahut të lartësuar. Allahu e ka bërë qabejn, shtëpinë e shenjtë, vend sigurie dhe për haxh e umre për njerëzimin. Po kështu, ai i ka bërë edhe muajt e shenjtë. Ebu Hurajra radiallahu anhu tregon se pejgamberi alayhiselam ka thënë, qabejn do të shkatëroj dhus suvaj kejteni nga Abisinia. Aisha radiallahu anha tregon, njerëzit e gjeronin ditën e Ashurës, ditën e 10 të muajt Muharrem, për para se të bëhet detyrim agjerimi Ramazanit. Atë ditë edhe qabejn e mbulonin. Kur Allahu bëri detyrim agjerimin e Ramazanit, i dërguari Allahut tha, kushdo që dëshiron të agjeroj atë ditë Ashuren, mund të bëj këtë dhe kush nuk do, mund të lër atë. Ebu Said Hudriu radiallahu anhu tregon se pejgamberi alayhiselam ka thënë, njerëzit do të vazhdojnë të vinë për haxh dhe për umre në Qabe, edhe pasi të dalin i Axhuxhët dhe Maxhuxhët. Kapitulli 28. Shkatërrimi i Qabes.
Ibn Abasi radiallahu anhu tregon se pejgamberi alayhiselam ka thënë: "Sikur po e shoh atë, një njeri i zi me këmbë të holla, duke hequr gurët e xhabes një nga një." Kapitulli 29. Çthuhet për gurin e zi. Abis ibn Arabia tregon se Umeri radiallahu anhu ju afrua gurit të zi, e puthi atë dhe tha: "Nuk ka pik dyshimi dhe unë e di se ti je një gur, i cili as nuk dëmton kënd dhe as nuk i sjell dobi kujt. Po të mos kisha parë të dërguar në Allahu të të puthë të ty, unë nuk do të të kisha puthur." Kapitulli 30. Hyrja në Qabe. Abdullah ibn Aufa radiallahu anhu tregon se i dërguari Allahut bëri umre. Kështu, a i bëri tavafin rrët Qabes, pas dhe vali dy rekat namaz pas Mekamit, vetë qëndrimit e Ibrahimit. Ata e shëqeronin ata që e ruanin nga njerëzit. Dikush e pyeti Abdullahin: "A hyri i dërguari Allahut brenda në Qabe?" A i u përgjigj duke mohuar: Kapitulli 31. Tekbirët brenda në Qabe. Ibn Abasi radiallahu anhu tregon se kur i dërguari Allahu të erdhi në Mekë, ai nuk pranoi të hynte në Qabe, e cila ishte e mbushur me idhuj. Ai urdhëroi që ata të hiqeshin prej saj, kështu që njerëzit i nxorën jashtë të gjithë idhujt. Nxorën edhe pikturat e Ibrahimit dhe të Ismailit me shigjeta në duar. Atëherë i dërguari Allahut tha: "Allahu i mallkoft këta njerëz. Për Allah, as Ibrahimi dhe as Ismaili kur nuk hodhën shigjeta për të provuar fatin. Dhe këta njerëz e dinin mirë këtë." Pastaj ai hyri prenda në Qabe dhe bëri tekbir në qoshjet e saj, por nuk u fal në të. Kapitulli 32. Si filloi remeli. Ibn Abasi radiallahu anhu tregon: "Kur i dërguari Allahut dhe shokët e tij erdhën në Mekë, paganët hapën fjalë se po vinin një grup njerëzish të dobësuar nga ethet e Medinës. Nga ky shkak, pejgamberi alayhiselam i urdhëroi shokët e tij t'i bënin me remel tri rrotullimet e para në tavaf dhe të esnin ndërmjet dy qosheve të Yemenit dhe të gurit të zi. Ai nuk i urdhëroi ata për remel gjatë gjithë rrotullimeve të tavafit, sepse i erdhi keq për ta." Kapitulli 33. Puthja ose prekja e gurit të zi me arritje në Mekë gjatë sjelljes së parë të tavafit rreth Qabes dhe remel gjatë tri rrotullimeve të para. Ibn Umeri radiallahu anhu tregon: "E kam parë të dërguar në Allahut kur mbriti në Mekë. Ai e puthi qoshen e gurit të zi në fillim të tavafit dhe tri rrotullimet e para nga shtatë ai i bëri me remel." Kapitulli 34. Remeli gjatë tavafit për haç dhe për umre. Tregohet se Umeri radiallahu anhu ka thënë: "Nuk ka më asnjë arsye për ne që të bëjmë remel në tavaf. Në të vërtetë atëherë ne donim vetëm që të na shikonin kështu paganët, ndërsa tashmë Allahu i shkatëroi ata." Pastaj ai shtoi: "Megjithatë kështu ka vepruar pejgamberi alayhiselam dhe ne nuk duam që ta praktikisim atë remelin." Ibn Umeri radiallahu anhu ka thënë: "Asnjëherë nuk i kam lënë pa prekur këto dy qoshe të Qabes, të gurit të zi dhe të Yemenit. Edhe kur ka qenë vështirë nga dyndja njerëzve, edhe kur ka qenë lehtë që kur kam parë pejgamberin alayhiselam ti prekte ato." Kapitulli 35. Prekje e qoshit e gurit të zi me shkop.
Ibn Abbas radiallahu anhu tregon se pejgamberi alayhis salam e bëri tavafin rrethqabes në haxhin e lamtumirës, duke qenë hipur në deve, ndërsa e prekte gurin e zi me shkop. Kapitulli 36. Puthja e gurit të zi. Zubejri ibn Arabi tregon. Dikush e pyeti ibn Umerin radiallahu anhu për prekjen e gurit të zi. Ibn Umeri radiallahu anhu i tha, e kam parë të dërguarin Allahut të prekte dhe të puthte atë. Pyet si tha, por sikur të kesh shumë njerëz rreth qabes dhe njerëzit më marrin me vete, ç'duhet të bëj? Ai ju përgjigjë natosur, lëre po sikurin në Jemen. Pra nga ishte pyetësi, unë e kam parë të dërguarin Allahut të prekte dhe të puthte atë. Kapitulli 37. Ai që bën tavafin rreth qabes me të arritur në Mekë, para se të shkoj të shtëpia e vetë. Pastaj fal dy rekate e më pas shkon në Safa. Urva tregon se Aisha radiallahu anha ka thënë, gjëja e parë që bëri pejgamberi alayhis salam kur mbriti në Mekë, ishte sa i mori avdes dhe bëri tavafin rreth qabes, dhe nuk qe vetëm umre, por haç kiran. Më vonë Ebu Bekri dhe Umeri bën të njëjtën gjë në haçin e tyre. Ibn Umeri radiallahu anhu tregon hadithin për tavafin e pejgamberit alayhis salam, dhe këtu shton se pas tavafit, a i falte dy rekat namaz, dhe pastaj përshkon të largësi ndërmjet Safa dhe Merva. Kapitulli 38. E folura gjatë tavafit rreth qabes. Ibn Abbas radiallahu anhu tregon, kur po bënte tavaf rreth qabes, pejgamberi alayhis salam kaloi pranë një njeriu i cili i kishte lidhur duart me një tjetër me litar arrip, a diçka të tillë. Pejgamberi alayhis salam me këputi atë me duart e tij dhe i tha, merre për dorë. Kapitulli 39. Nuk lejohet tavafi duke qenë zhveshur dhe nuk lejohet më haç për idhujtarët. Ebu Hurejra radiallahu anhu tregon. Një vit përpara haxhit të tij të lamtumirës, i dërguari i Allahut emëroi Ebu Bekrin si prijes të haxhinjve. Ai më dërgoi ditën e kurbanit në shoqëri të një grupi njerëzish në Mina, për të bërë një njoftim në popull duke shpallur. Nuk lejohet më asnjë idhujtar që të bëj haç pas këtij viti, dhe nuk lejohet më të bëj tavaf asnjë i zhveshur. Kapitulli 40. Kush nuk i është afruar qabes dhe pas tavafit të parë nuk e ka bërë tavafin tjetër rësaj, derisa është nisur për Arafat, dhe është kthyer. Ibn Abbas radiallahu anhu tregon, kur pejgamberi alayhis salam arriti në Mekë, ai bëri tavafin rreth qabes dhe sajin ecjen mes kodrave Safa dhe Merva, por ai nuk ju afrua më asaj pas tavafit që ai bëri rreth saj, derisa u kthye nga Arafati. Kapitulli 41. Furnizimi i haxhinjve me ujë. Ibn Umeri radiallahu anhu tregon se Abbas radiallahu anhu, xhaxhai i pejgamberit alayhis salam, i kërkoi të dërguarit të Allahut që ta lejonte atë të qëndronte në Mekë gjatë nedve të Minas, me qëllim që të furnizonte me ujë haxhinjt, kështu që ai e lejoi atë. Ibn Abbas radiallahu anhu tregon se i dërguari i Allahut erdhi te vendi i pirjes së ujit dhe kërkoi ujë. Abbas i tha, o Fadl, shko tek nëna jote dhe merr ujë tek ajo për të dërguarin e Allahut. I dërguari i Allahut i tha, më jep ujë të pi. Abbas i tha, o i dërguari i Allahut,
njerëzit fusin duart në të. A i përsëri i tha, më jep ujë të pi. Kështu a i piu nga i ujë dhe pastaj shkoi tek pusi i Zemzemit. Edhe atje njerëzit po jepnin ujë të tjerve dhe po punonin aty duke nxjerr ujë nga pusi. Pastaj pejgamberi alayhissalam u tha atyre, punoni, ju po bëni punë të drejtë e të çmuar. Pastaj shtoi, po të mos kisha frikë se njerëzit të tjerë do të suleshin për të nxjerr ujë nga Zemzemi, vërtet që edhe unë do të merrja një litar dhe ta vija këtu në krah për të nxjerr ujë. Duke thënë kështu, pejgamberi alayhissalam bëri me shenjë supin e tij. Kapitulli 42. Çfarë ka ardhur për Zemzemin? Ibn Abbas radiallahu anhu tregon, i dhashu i Zemzemit të dërguarit Allahut dhe a je piu atë në këmbë. Ndërsa në një citim tjetër tregohet se pejgamberi alayhissalam gjithat ditë ka qenë hipur në deve. Kapitulli 23. Është detyrueshme ecja ndërmjet Safas dhe Mervas. Urva, djali motrës së Aishës, tregon. E pyeta Aishën radiallahu anha, si e shpjegon fjalën e Allahut, vërtet kodrinat Safa dhe Merva në Mekë janë pjesë shenjave të Allahut, prandaj ai që viziton Qabein për haxh ose për umre, s'ka kur far gjunahu nëse sillet mes tyre. Kush bën vepra të mira vullnetare, ta di se Allahu është një mend falëndërues dhe i gjithdijshëm. Për Allah, s'ka asnjë të keqe nëse dikush nuk e bën ecjen mes Safa dhe Merva. Aisha radiallahu anha tha, o nipi im, shpjegimi yt nuk është as pak i vërtet. Po të kishte qenë ky shpjegimi yt i drejt, atër fjala Allahu duhet të kishte qenë, nuk është gjuna për ato i cili nuk e bën ecjen mes tyre. Por në të vërtet, kjo shpallje hyjnore është zbritur në lidhje me ensarët, banorët e Medinës, të cilët vishnin ihram për të adhuruar një idhull të quajtur Menat, të cilin e adhuronin në një vend të quajtur Mushalle. Kështu, kushdo që vishte ihramin për idhullin, e quante të padrejt dhe nuk e bënte ecje ndërmjet Safas dhe Mervas. Kur përqafuan Islamin, ata e pyetën të dërguarin e Allahut në lidhje me këta duke i thënë, o i dërguari i Allahut, ne gjithnjë nuk e kryenim ecjen mes Safas dhe Mervas. Kështu Allahu zbriti ajetin. Vërtet kodrinat Safa dhe Merva në Mekë janë pjesë e shenjave të Allahut. Aisha radiallahu anha shtoi, vërtet që i dërguari i Allahut vendosi sunetin e bërjes së ecjes mes Safas dhe Mervas, kështu që askujt nuk i lejohet që ta lërë pa bërë ecjen ndërmjet tyre. Kapitulli 24. Çfarë thuhet për sajin ndërmjet Safas dhe Mervas? Ibn Umeri radiallahu anhu tregon, kur i dërguari Allahut bëri tavafin e parë, ai i bëri me remel 3 sjellje të para dhe me ecje të lirë 4 sjellje të tjera të tavafit rreth Qabes. Ndërsa gjatë sajit me Safas dhe Mervas, ai nxitonte në barkun e luginës ku kalojnë ujrat e shirave. Kapitulli 25. Gruaja në ditët e saj i bën të gjitha veprimet e haxhit përveç tavafit rreth Qabes. Saji pa avdes. Xhabiri radiallahu anhu tregon se pejgamberi alayhiselam dhe shokët e tij veshën ihramin për haxh, por askush tjetër përveç pejgamberit alayhiselam dhe Talhas nuk kishte kurban me vete. Aliu erdhi nga Jemeni dhe kishte marrë me vete edhe kurbanin. Aliu tha, kam hyrë në gjendje në ihramit me të njëjtin qëllim që ka hyrë edhe pejgamberi alayhiselam. Pejgamberi alayhiselam i urdhëroi shokët e tij
që të bënin umrën me atë ihram që kishin dhe pas tavafit rreth Qabes dhe ecjes ndërmjet Safa dhe Merva, të shkurtonin flokët dhe të dilnin nga gjendja e ihramit, përveç atyre që kishin marë kurbanët me vete. Njerëzit i thanë, si mund të nisemi drejt Minas për haç ndërkohë që kemi qenë të lirë dhe kemi fjetur me gratë tona? Kur kjo fjalë i arriti pejgamberit alayhiselam, ai tha, po ta kisha ditur që më parë atë që mora vesh më pas, nuk do ta kisha marë kurbanin me vete dhe, po të mos kisha pasur me vete kurban, do të kisha dal isha liruar prej gjendjes së ihramit. Kapitulli 26. Ku falet namazi mesditës ditën e tervijes. Abdulaziz ibn Rufai tregon se e ka pyetur Enesin radiallahu anhu, më trego çfarë kujton nga i dërguari Allahut. Ku e fali namazin e drekës dhe të pasdites, ditën e tervijes, dita e 8 e Dhulhijhes. Ai më tha, pejgamberi alayhiselam i fali këto namaze në Mina. E pyeta, ku e fali namazin e pasdites, ditën e Nefrit? 12-13 Dhulhijhe. Ai më tha, në Eptah. Pastaj shtoi, bëj ashtu siç bëjnë prisit e tu. Kapitulli 27. Agjerimi ditës së Arafatit. Fad radiallahu anha tregon, njerëzit që në dyshim nëse profeti alayhiselam po agjeron të ditën Arafatit apo jo, kështu që unë i dërgova ati diçka për të pirë dhe a i e piu atë. Kapitulli 28. Nisja në mesdit ditën e Arafatit. Ibn Umeri radiallahu anhu të regon, ditën e Arafatit, dita e 9 Dhulhijhes, kur dielli kaloi zenitin, dola dhe thira afër çadrës së Haxhaxhit. Ai doli mbështjell me një copë të zbukuruar me një degë dhe tha: "O Ebu Abdurrahman, si është puna?" I thash: "Në qoftë se dëshiron të ndjekësh sunetin e pejgamberit alayhiselam, atëherë nisu për Arafat." Ai pyeti: "A pikërisht tani?" Treguesi i dytë i hadithit, Salimi, i biri i Ibn Umerit, shton se Ibn Umeri radiallahu anhu i tha, po. Haxhaxhi i tha, më prit derisa ti hedh kokës ujë të lahem dhe të dal. Kështu Ibn Umeri radiallahu anhu zbriti nga deveja dhe priti derisa doli Haxhaxhi. Ai eci mes meja dhe babait tim, Ibn Umerit. Unë i thash ati, në qoftë se do të ndjekësh sunetin e pejgamberit alayhiselam, atëherë mbaj një ligjërat të shkurtër dhe nxito për të shkuar për qëndrimin në Arafat. Ai i hodhi syt Abdullahit ibn Umerit sikur donte ta pyeste dhe kur Abdullahu e vuri re këtë, i tha se unë kisha thënë të vërtetën. Kapitulli 29. Qëndrimi në Arafat. Xhubejri ibn Mutimi radiallahu anhu tregon, ditën e Arafatit më humbi deveja dhe dola për ta kërkuar, kur pash pejgamberin alayhiselam duke qëndruar në Arafat. Thash me vete, për Allah, ai është humës, çdo ai këtu, çe ka sjellë atë këtu? Kapitulli 50. Si duhet ecur kur largohemi nga Arafati? Urva tregon, e pyetën Usamën radiallahu anhu, si ka qenë ecja e devesë të dërguarit të Allahut gjatë largimit të tij nga Arafati në haxhin e lamtumirës? Usama radiallahu anhu përgjigj, pejgamberi alayhiselam este me qetësi dhe kur kishte një vend të lirë, e nxiton të devejn. Kapitulli 51. Urdhri pejgamberit alayhiselam
që njerëzit të zbresin të qetë nga Arafati. Ibn Abasi radiallahu anhu tregon se ai u largua ditën e Arafatit bashkë me pejgamberin alayhiselam. Pejgamberi alayhiselam dëgjoi nga pasti shumë zhurm dhe rrahje të deveve, kështu që ai u bëri me shenjë njerëzve me kamzhikun e deves, duke u thënë: "O njerëz, jeni të qetë. Të nxituarit nuk është shenjë drejtësisë dhe përkushtimit." Kapitulli 52. Dërgimi të dobëtëve të familjes Natën e Muzdelifes herët pas perëndimit të Hënës për në Mina, pasi kanë qëndruar atje duke lutur Allahun. Abdullahu robi i liruar i Esma binte Bibekrit radiallahu anhu tregon: "Esmaja zbriti në Muzdelife Natën e Xhemit të qëndruarit atje dhe filloi të falej. Pasi u fal për pak kohë, ajo më pyeti: "O biri im, a perëndoi Hana?" Ju përgjigja: "Jo." Kështu që ajo përsëri vazhdoi të falej për pak kohë dhe pastaj pyeti: "A ka perënduar Hana?" Ju përgjigja: "Po." Atëhera ju urdhëroi që të niseshim për Mina. Ne u nisëm dhe vazhduam derisa ajo hodhi kuralecat tek Xhemratul Akabe, pastaj u kthye tek vendi i saj ku fali namazin e agimit. I thash: "O Hanta, më duket se kemi ardhur në Mina natën shumë herët." Ajo tha: "O biri im, i dërguari i Allahut e ka lejuar këtë për gratë, i ka lejuar gratë që të veprojnë kështu." Aisha radiallahu anha tregon: "Kur zbritëm në Muzdelife, Seuda, e cila që grua e shëndosh dhe ngathët, i kërkoj leje pejgamberit alayhiselam që të largohi më herë që andej natën e Xhemit, dhe ai e lejoj atë. Kësisoj ai u largua nga Muzdelifeja për para vërshimit të njerëzve. Ne qëndruam në Muzdelife deri në agim dhe unisëm me pejgamberin alayhiselam, por unë vuaj të atë shumë, sa që më erdhi keq që nuk i kërkova leje të dërguarit të Allahut, siç i kërkoi Seuda. Kjo do të ishte qenë më e dëshiruar për mua se çdo gëzim tjetër." Kapitulli 53. Kur falet agimin e Xhem, Muzdelife. Abdurrahman ibn Jezidi tregon: "Unë isëm nga Arafati me Abdullahun radiallahu anhu dhe kur arritëm në Xhem, a i fali dy namazet të mbrëmjes dhe të darkës, së bashku duke bërë ezanin dhe i kametin veç e veç për se cilin namaz. A i hëngri darkën ndërmjet dy namazeve. Namazin e agimit e fali sa po zbardhi dita. Disa nga njerëzit thanë, ndërsa po falej, se dita kishte aguar kurse të tjerët thanë se akoma nuk kishte aguar. Pastaj, Abdullahu tha se i dërguari i Allahut ka thënë: "Këtyre dy namazeve u është ndryshuar koha e tyre e përcaktuar vetëm në këtë vend, Muzdelife. E para për namazin e mbrëmjes dhe të darkës, njerëzit mund të mos mbrinë në Muzdelife nga Arafati, derisa të vi koha e namazit të darkës, e dyta për namazin e agimit i cili falet në këtë orë." Abdullahu qëndroi atje derisa zbardhi edhe pak, pastaj tha: "Në qoftë se prisi besimtarve do të nxitonte tani drejt Minas, atëherë ai me të vërtetë që do ta kishte zbatuar sunetin e pejgamberit alayhiselam. Dhe nuk e di cila i paraprin tjetrës, fjala e Abdullahut radiallahu anhu apo largimi Uthmanit nga Muzdelifeja." Abdullahu radiallahu anhu vazhdoj të thoshte telbien me zëtë lartë, derisa hodhi guralecat tek Xhemratul Akabe ditën e kurbanit, kurban Bajramit. Kapitulli 54. Kur duhet larguar nga Xhema, Muzdelifeja. Amr ibn Mejmuni tregon se Umeri radiallahu anhu fali namazin e agimit në Xhem, pastaj ngritë tha: "Paganët nuk largoheshin nga Muzdelifeja, derisa të linte dielli dhe thoshin: 'Le të bjerë dielli në malin Thebir.'
por pejgamberi alayhissalam vepronte të kundërtën e tyre dhe u largua që andej për para lindjes së diellit. Kapitulli 55. Hipja në deven që do të bëhet kurban. Ebu Hureira radiallahu anhu tregon se i dërguari Allahut pa dikë që po ngiste një deve të caktuar për kurban dhe i tha: "Hipi." A i tha: "Është deve kurbani." Pejgamberi alayhis salam i tha: "Hipi." A i tha: "Është deve kurbani." A i tha: "Hipi o i mirë." Herën e dytë, a të tretën. Kapitulli 56. Sjellja me vete deves ose lobve për kurban. Ibn Umeri radiallahu anhu tregon se në haxhin e lamtumirës, i dërguari Allahut bëri umren dhe haxhin së bashku dhe preu kurban të cilin e mori me vete nga Dhul Huleifa. I dërguari Allahut filloi me ihram për umre dhe për haxh së bashku, duke therrur edhe kurban. Po kështu edhe njerëzit i bashkuan umren dhe haxhin së bashku me pejgamberin alayhiselam. Disa prej tyre kishin sjell kurban me vete, ndërsa të tjerët jo, kështu që kur arriti në Mekë, pejgamberi alayhiselam u tha njerëzve: "Kush ka sjell kurbanin me vete, ai nuk do të lirohet nga gjendja e ihramit derisa të mbaroj haxhin, dhe kush nuk ka marrë me vete kurbanin, atëherë ai duhet të bëj tavafin rreth Qabes, të përshkoj largësinë ndërmjet Safa dhe Merva, pastaj të shkurtoj flokët dhe të lirohet nga gjendja e ihramit, ndërsa ta vesha të për haxh më vonë, ditën e 8 të Dhulhijhës, por duhet të therr kurban. Sa për ato i cili nuk ka mundësi për kurban, ai duhet të agjëroj 3 ditë gjatë haxhit dhe 7 ditë kur të kthehet në shtëpi." Haxh Temetu. Kapitulli 57. Caktimi dhe shenjimi kurbanve në Dhul Huleife dhe pastaj vishet ihrami. Ibn Mahrama dhe Mervani radiallahu anhu tregojnë: Pejgamberi alayhis salam u nis nga Medina me mbi 1000 prej shokëve të tij në kohën e paqes së Hudibijës, dhe kur arritën në Dhul Huleife, pejgamberi alayhis salam caktoi kurbanin e tij, e shenjoi atë dhe pastaj hyri në gjendjen e ihramit për umre. Kapitulli 58. Shenjimi kurbanit me dorën tënde. Aisha radiallahu anha tregon se Ibn Abasi radiallahu anhu i ka thënë asaj: "Kushdo që dërgon kurbanin e tij në Qabe, i ndalohet gjithçka që i ndalohet edhe haxhiut, derisa ai ta therr atë ditën e kurbanit, dita e 10 e Dhulhijhes." Amrashton se Aisha radiallahu anha pas kësaj tha: "Nuk është siç ka thënë Ibn Abasi radiallahu anhu. Unë vetë me duart e mia e thura kurorin e kurbanit të dërguarit të Allahut, pastaj i dërguari Allahut ja vuri atij kafshës së caktuar për kurban në qafë me dorën e vet, dhe pas kësaj dërgoj atë në Mekë me babain tim. Megjithatë, asgjë e lejuar nga Allahu nuk ju ndalua të dërguarit të Allahut derisa u prej atje kurbani i tij." Kapitulli 59. Kur orëzimi i deleve. Aisha radiallahu anha tregon se pejgamberi alayhiselam dërgoi dele për kurban në Mekë. Në një citim tjetër, Aisha radiallahu anha thot se pejgamberi alayhiselam i kurorzoi dele dhe qëndroi me familjen e tij si jo muhrim. Kapitulli 60. Kurora leshi me ngjyrë. Aisha radiallahu anha tregon: "I thura kurorët e kurbanve nga leshi me ngjyrë që më ndodhej në shtëpi." Kapitulli 61. Mbulesa e deves për kurban dhe dhënja e saj për bamirësi. Aliu radiallahu anhu tregon: "I dërguari Allahut më urdhëroi që t'i jap për bamirësi lëkurat dhe mbulesat e deveve që i bëra kurban." Kapitulli 62.
bërja kurban e një lope për bashkëshortet pa kërkesën e tyre. Amra tregon, e kam dëgjuar Aishën radiallahu anha të thotë, kur kishin mbetur edhe 5 ditë nga muaj i Dhulkada, muaj 11, unë isëm e të dërguarin Allahut nga Medina me qëllimin e vetëm për haqë. Këtu ajo shton, ditën e kurban bajramit, na solon mish lope dhe unë pyeta për të. Më than, i dërguari Allahut ka bërë kurban lop për gratë e veta. Kapitulli 63. Bërja kurban në vendin ku ka bërë pejgamberi alayhiselam në Mina. Nafiu tregon se Ibn Omeri radiallahu anhu e bënte kurbanin gjithnjë në thertore, do me thënë në advent ku kishte bërë kurban edhe i dërguari Allahut kurbanët e ti. Kapitulli 64. Bërja kurban e deveve pasi tu lidhet njëra këmbë. Zejd ibn Gjubejri tregon se e ka parë Ibn Omerin të kalonte pran një burri i cili e kishte ulur deven e tij për ta bërë kurban. Dhe Ibn Omeri i tha: "Thera atë në këmbë duke ia përthyer një gjuhë dhe duke ia lidhur njërën këmbë, ashtu siç është suneti Muhamedit alayhis salam." Kapitulli 65. Kasapit nuk i jepet gjë nga kurbani që ka therrur. Aliu radiallahu anhu tregon, pejgamberi alayhis salam më urdhëroi të mbikëqyr therrjen e deveve për kurban edhe të mos i jap asgjë prej tyre kasapit si pagesë për therrjen e tyre. Kapitulli 66. Çfarë hahet për vete nga kurbana dhe çfarë shpërndahet si sadaka? Ataja tregon se e ka dëgjuar Xhabirin radiallahu anhu të thoshte, kur nuk hanim mish nga kurbani për më tepër se 3 ditët e Minas. Por më vonë pejgamberi alayhis salam na lejoi duke na thënë, hani dhe merrni me vete nga mishi kurbanëve. Kështu që ne edhe hëngrëm, edhe morëm me vete. Kapitulli 67. Ruarja ose qethja e kokës pas lirimit nga ihrami. Abdullah ibn Umeri radiallahu anhu tregon se i dërguari Allahut e ruajti kokën pasi përfundoi haxhin. Abdullah ibn Umeri radiallahu anhu tregon se i dërguari Allahut ka thënë, o Allah, më shiroj ata që e ruajnë kokën. Njerëzit i thanë, o i dërguari Allahut, luta Allahun edhe për ata që i shkurtojnë flokët. A i tha, o Allah, më shiroj ata që e ruajnë kokën. I than, o i dërguari Allahut, luta Allahun edhe për ata që i shkurtojnë flokët. Herën e tretë, pejgamberi alayhis salam tha, edhe ata që i shkurtojnë flokët. Ndërsa në versionin e këtij hadithi të treguar nga Ebu Hurejra thuhet, fali në vend të fjalës më shiroji, duke thënë atë 3 herë për ata që e ruajnë kokën dhe pastaj për ata që e qethin. Muavija radiallahu anhu tregon, i e shkurtova flokët të dërguarit të Allahut me një brisk të gjatë nga koka e një shigjete. Kapitulli 68. Hedhja guralecave te gjemaratet. Ibn Umeri radiallahu anhu tregon se dikush e pyeti atë, kur duhet ti hedh guralecat te gjemaratet? Ai i tha, kur ti hedh prisi yt, atëherë hidhi edhe ti. Burri e pyeti atë përsëri. Ibn Umeri radiallahu anhu i tha, ne prisnim derisa dielli të kalonte nga zeniti dhe pastaj i gjuanim guralecat ditën e 11 dhe të 12 të Dhulhijhes. Kapitulli 69. Hedhja guralecave të gjemaratet nga mesi i lukinës.
Ibn Mesudi radiallahu anhu tregon se ai i gjuajti kuralecat nga mesi luginës. Më pas i than se disa njerëz gjuajnë ata nga lartë, nga pjesa e ngritur e luginës. Ai tha, betohem për ata përveç të cilit nuk ka zot tjetër që meriton të adhurohet. Ky është vendi nga i cili ka hedhur kuralecat ai, të cilit i është shpalur surja Bekare. Kapitulli 70. Hedhja guralecave të gjemaratet nga 7 guralec. Abdurrahman ibn Jezidi tregon. Kur Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu arriti të gjemra e madhe, a ju vendos duke patur qaben në të majt dhe minan në të djatë. Pastaj hodhi 7 gur të vegjel të gjemra dhe tha, kështu i ka hedhur guralecat ai, të cilit i është shpalur surja Bekare, do me thënë pejgamberi Muhammed alayhi salam. Kapitulli 71. Pas hedhjes së guralecave tek dy xhamaratet e para, kërkohet një vend i lirë i rrafshët dhe i bëhet dua Allahut duke u drejtuar nga Qabeja. Salimi tregon se Ibn Umeri radiallahu anhu gjithnjë gjuante te xhamra e vogël e para nga xhamia Haif, 7 guralec duke shqiptuar tekbir, Allahu Ekber, Allahu është më i madhi, në hedhjen e çdo guri. Pastaj ecte përpara derisa gjente një vend të rrafshët ku do të qëndronte i drejtuar nga Qabeja për një kohë të gjatë duke u lutur Allahut me duar të ngritura. Pasi gjuante xhamrane dytë mesit, ai merrte nga majta diku në mes të vendit ku qëndronte i drejtuar nga Qabeja. Aty qëndronte gjatë duke bërë dua me duar të ngritura. Pas kësaj hidhte guralecat të xhamra e madhe e fundit nga barku i luginës, por këtu nuk qëndronte. Pastaj largohi dhe thoshte, kështu e kam parë të vepronte pejgamberi alayhis salam. Kapitulli 72. Tavafi i lamtumirës. Ibn Abbas radiallahu anhu tregon se njerëzit qenë urdhëruar të bëjnë tavaf rreth Qabes, tavafin e lamtumirës, si veprimin e fundit të haxhit para se të largohen nga Mekka, përveç grave me ditët e tyra të cilat qenë liruar nga kjo detyr. Enesi radiallahu anhu tregon se pejgamberi alayhis salam fali namazin e drekës, të pasdites, të mbrëmjes dhe të darkës, pastaj fjeti pak në vendin e quajtur Muhasab. Kur u ngrit, i hipi devez drejt Qabes dhe bëri tavafin rësaj. Kapitulli 73. Rasti kur gruasi vinë zakonet pas tavafit të ifades. Tregohet se Ibn Abbas radiallahu anhu ka thënë, gruaja me zakone është e lejuar që të largohet nga Mekka në qoftë se ka bërë tavafin e haxhit. Tregohet nga Ibn Umeri radiallahu anhu të ketë thënë se ai nuk duhet të largohet, por më vonë ai ka thënë se pejgamberi alayhis salam i ka lejuar gratë të tilla të largohen pa bërë tavafin e lamtumirës. Kapitulli 74. Muhasabi. Ibn Abbas radiallahu anhu tregon, qëndrimi në Muhasab nuk përfshihet në veprimet e haxhit, por është një vend në të cilin qëndroi i dërguari i Allahut gjatë haxhit të tij të lamtumirës. Kapitulli 75. Qëndrimi në Dhutuva për parahyrjes në Mekë dhe qëndrimi në Betha që është Dhul Hulejfe në kthim nga Mekka në Medine. Tregohet se Ibn Umeri radiallahu anhu seher që i afrohi Mekës, e kalonte natën në Dhutuva deri në Agim, pastaj do të hynte në Mekë. Në kthim ai përsëri do të kalonte nga Dhutuva dhe do ta kalonte natën aty deri në Agim. Ai thoshte se kështu ka vepruar edhe pejgamberi alayhis salam.